Me leje të Zotit do desha, vëllezër, të lexoj diçka nga fjala e Perëndisë në letra Romakëve, letra drejtuar Romakëve, faqja 186, kapitulli 12, dhe po lexoj nga vargu 9, vëllezër. Kapitulli 12, nga vargu 9, letra drejtuar Romakëve. Ta shohim me vëmendje, vëllezër, aleluja, se çfarë Zoti do të na japë sot nga fjala e tij. Dashuria le të mos jetë me hipokrizi. Urrejeni të keqen dhe ngjituni pas së mirës. Duajeni njëri-tjetrin me dashuri vëllazërore. Në nderim tregoni kujdes me njëri-tjetrin. Mos u tregoni të përtuar në zell. Jini të zjarrtë në frymë. Shërbejini Perëndisë. Të gëzuar në shpresë. Të qëndrueshëm në shtrëngime. Këmbëngulës në lutje. Ndihmoni për nevojat e shenjtorëve. Jini mikpritës. Bekoni ata që ju përndjekin. Bekoni dhe mos mallkoni. Gëzohuni me ata që gëzohen dhe qani me ata që qajnë. Kini të njëjtat mendime njëri me tjetrin. Mos lakmoni për lart, por rrini me të përunjurit. Mos e mbani veten për të mençur. Mos ia ktheni kurrkujt të keqen me të keqe. Kërkoni të bëni të mirën përpara të gjithë njerëzve. Po të jetë e mundur dhe aq sa varet prej jush, jetoni në paqe me të gjithë njerëzit. Mos u hakmerrni për veten tuaj, o të dashur, por i jepni vend zemërimit të Perëndisë sepse është shkruar, Mua më përket hakmarrja. Unë kam për të shpaguar, thotë Zoti. Në qoftë se armiku yt, pra ka uri, jepi të hajë. Në pastë etje, jepi të pijë, sepse duke bërë këtë, do të grumbullosh mbi krye të tij thëngjij të ndezur. Mos u mund nga e keqja, por munde të keqen me të mirën. Amin. Letër drejtuar besimtarëve, kudo motra dhe vëllezër, aleluja, për të parë se si është besimtari në jetën e vet, cila është shpresa e tij, për të kuptuar, vëllezër, aleluja, qëllimin e thirrjes të Perëndisë për çdo njeri prej nesh. Perëndia, vëllezër, ka një qëllim që ne jemi këtu. E falënderojmë Perëndinë. Qëllimi i Perëndisë është, motra dhe vëllezër, të shpëtohen të gjithë njerëzit, pa përjashtim. Ky është dhe vullneti i Perëndisë. Dhe këtë Zoti, motra dhe vëllezër, e bëri duke na dhënë një shembull me Jezus Krishtin. Në kryq të Golgotës, lavdi emrit të shenjtë. Erdhi, u flijua për mëkatarët. Që të gjithë ata që e fyenin, e shanin, nuk e njihnin, motra dhe vëllezër, ai t'i falte dhe të shpëtoheshin nëpërmjet këtij flijimi. Ai është shembulli, motra dhe vëllezër, aleluja, i çdo të krishteri. Dhe për këtë është thirrur i krishteri, vëllezër, lavdi emrit të shenjtë, që të ecë në këtë rrugë që hapi Jezus Krishti. Dhe që të mundet, motra dhe vëllezër, aleluja, që i krishteri të ecë në këtë rrugë me Zotin, Zoti tha, nuk do të jesh vetë, por do të të dërgoj ngushëlluesin, frymën e shenjtë, që do të jetë përgjithmonë në ju dhe ai do të bëjë këtë vepër në ju. Zoti motra dhe vëllezër do t'i japë frymën e shenjtë çdo besimtari dhe fryma e shenjtë është fuqi motra dhe vëllezër në besimtari për të ecur në këtë rrugë. Nuk mundet besimtari pa këtë fuqi motra dhe vëllezër aleluja të rezistojë kundërshtive. Në këtë rrugë do keni kundërshti, vëllezër. Kjo rrugë, thotë Zoti, vëllezër, është e ngushtë. Dhe njeriu nuk mundet vetë, motra dhe vëllezër, aleluja, të ecë në këtë rrugë. Prandaj Zoti tha do t'ju dërgoj ngushëlluesin, frymën e shenjtë, që është Perëndia në ne, motra dhe vëllezër, aleluja, fuqi në ne për të bërë vullnetin e Perëndisë. Dhe fjala na mëson, motra dhe vëllezër, aleluja, që ne të shohim vërtet Ku është besimtari në këtë rrugë? Fjala e Perëndisë është pasqyra e çdo njërit prej nesh që kontrollon veten motra dhe vëllezër aleluja dhe nëpërmjet frymës së shenjtë që Zoti na ka dhënë marrim fuqi për të riparuar gjërat, dobësitë tona dhe për t'u kthyer në këtë rrugë motra dhe vëllezër aleluja. Dashuria le të mos jetë me hipokrizi. Urrejeni të keqen dhe ngjituni pas së mirës. Fryma e Perëndisë vëllezër aleluja është dashuri. Por jo një dashuri njerëzore, prandaj këtu thotë nuk është hipokrizi, motra dhe vëllezër, aleluja, dashuria. Dashuria me hipokrizi është njerëzore. Ai që do atë, motra dhe vëllezër, aleluja, që e do, nuk përmbush vullnetin e Perëndisë. Dashuria e Perëndisë erdhi për mëkatarët. Erdhi për ata që nuk e njihnin më, për ata që e kryqëzuan. Dhe ai në këtë rrugë, motra dhe vëllezër, falte. Kjo është dashuria e Perëndisë dhe ne na thotë jo një dashuri me hipokrizi që është mishore, njerëzore, por një dashuri të pastër që vjen nga qielli, që vjen nga fryma e Perëndisë dhe banon në i krishteri, motra dhe vëllezër. Dhe kjo lloj dashuri ka paqe. Çfarëdo lloj gjëje që t'i ndodhin, ai lavdëron Perëndinë. Falenderon Zotin, motra dhe vëllezër, aleluja, për shkak të emrit tim do të përndiqeni. Për shkak të emrit tim do t'ju futin në burg, do t'ju përjashtojnë nga sinagogat. Unë e munda botën. Edhe ju do ta mundni, thotë Zoti, motra dhe vëllezër, aleluja. Kjo është rruga e të krishterit. Lavdi emrit të shenjtë. Por, thotë motra dhe vëllezër, urrejeni të keqen. Nëse sheh diçka motra ime vëllai im aleluja që është e keqe urreje dhe ngjitu pas së mirës. Cila është e mirë në sytë e Perëndisë që unë të bëj? Dhe shembulli që erdhi në jetën tonë Jezus Krishti do të na mësojë motra dhe vëllezër aleluja cila është rruga ime. Dhe fryma e shenjtë do të më japë forcë dhe fuqi për të ecur në këtë rrugë. Sepse është e vështirë, vëllezër, lavdi emrit të shenjtë. Prandaj kërkoni thotë të mbusheni plot në frymën e Perëndisë. Dhe veprat e apostujve filluan motra dhe vëllezër aleluja,. Kur Fryma e Shenjtë zbriti nga qielli, u mbushën të gjithë apostujt dhe ata që rrinin me ta, thotë, dhe atëherë filloi vepra e Zotit, vëllezër. Pse? Sepse Fryma e Perëndisë çfarë bën, motra dhe vëllezër, aleluja? E bën tufën të zgjedhurit, popullin e vet, në një mendje. Nuk ka kundërshti brenda motra dhe vëllezër aleluja në trupin e Krishtit. Sepse na thotë jeni që të gjithë gjymtyrë të njëri tjetrit. Gjymtyrë që do të thotë i shërbejmë njëri tjetrit. Nuk i shërbejmë vetes tonë, por i shërbejmë njëri tjetrit. Dhe kështu duke i shërbyer njëri tjetrit, është trupi i Krishtit, motra dhe vëllezër, aleluja. Që qëndron ky trup, motra dhe vëllezër, duke adhuruar Perëndinë, i ulur në fron, në qiell. Si mundet, vëllezër, aleluja? Shikoni, do t'ju lexoj diçka, motra dhe vëllezër, aleluja, që kjo që po them është vërtet, vëllezër, aleluja. Mos e hapni, në Efesianët, është kapitulli i dytë, dhe po lexoj nga vargu 6. Dhe na ringjalli me të, dhe me të na vuri të rrimë në vendet qiellore në Krishtin Jezus. Na ringjalli me të. Që do të thotë, nuk jemi më në një trup mishor, motra dhe vëllezër, aleluja. Trupat tanë vdekatarë u larguan, motra dhe vëllezër, aleluja, dhe erdhi fryma e Perëndisë dhe bëri trup tjetër, motra dhe vëllezër, frymëror. Një trup, motra dhe vëllezër, aleluja, një krijesë frymërore. Po trupi, trupi ynë është tempull tani ku banon Perëndia, vëllezër, aleluja. Jo tempull për të bërë vullnetin e mishit, po tempull për të bërë vullnetin e Perëndisë që banon në të. Dhe ai që ka këtë frymë, motra dhe vëllezër, brenda tij, është ulur në vende qiellore. Ai ka gëzim, motra dhe vëllezër, aleluja. Pse? Sepse e di kujt i shërben. Dhe kjo ndodhte me të gjithë të krishterët, motra dhe vëllezër, që ishin në frymën e Perëndisë dhe nuk iu bënte përshtypje jeta e tyre, se çfarë ndodhte me ta, se si i përndiqnin, se si i vrisnin, me ç'mënyra, motra dhe vëllezër, aleluja, vepronin në ta. Ata kishin gëzim dhe adhuronin Perëndinë dhe thoshin, Fali, o Atë, mos ua llogarit këtë mëkat që bëjnë në ne. Lavdi emrit të shenjtë. Ku e gjenin këtë forcë të krishterët, motra dhe vëllezër, aleluja? Në frymën e Perëndisë që ishte në ta. Duajeni njëri-tjetrin me dashuri vëllazërore. Duajeni njëri-tjetrin dhe çmojeni, thotë fjala e Perëndisë një, më shumë se veten. Kjo është dashuri vëllazërore, vëllezër, aleluja. Jo dashuri vëllazërore njerëzit e mi. Jo. Dashuri vëllazërore do të thotë ta duash më shumë se veten, ta çmosh tjetrin më shumë se veten. Pse motra dhe vëllezër, sepse fryma e Perëndisë është në të dhe kur t'ia keni bërë këto njëri tjetrit, thotë Zoti, ma keni bërë mua. Kemi çmuar Zotin motra dhe vëllezër kur çmojmë vëllain dhe motrën. E falënderojmë Perëndinë. Dashuria juaj të jetë dashuri vëllazërore. Dhe në nderim, tregoni kujdes njëri me tjetrin. Ta nderoni, thotë motra dhe vëllezër vëllain, aleluja. Jo, secili motra dhe vëllezër, aleluja, vjen për veten e vet, jo, e shikon vëllain, Përshëndetje motra ime, aleluja. Zoti është me ne vlla, lavdi emrit të shenjtë. Zoti të të bekojë motër, lavdi Zotit. Jemi bij të Perëndisë vëllezër, aleluja. Prandaj thotë në nderim, tregoni kujdes me njëri-tjetrin. Nuk ka këtu motra dhe vëllezër, aleluja, të pasur, të varfër, me pozitë, pa pozitë. Nuk ka motra dhe vëllezër, aleluja, në kishën e Perëndisë. Në kishën e Perëndisë janë të gjithë të zgjedhurit e Perëndisë, populli i Perëndisë. Kjo është fryma që duhet të ketë çdo njeri, motra dhe vëllezër, aleluja. Mos u tregoni të përtuar në zell. Mos përtoni, thotë motra dhe vëllezër, por të jeni të zellshëm për të bërë vullnetin e Perëndisë. Sepse për këtë jetojmë tani. Nuk jetojmë më, vëllezër, aleluja, për këtë botë. Nuk jetojmë më për të ndërtuar, për të menduar gjëra të mëdha, për të, për këtu në tokë, vëllezër, aleluja. Zoti po vjen. Fryma e shenjtë na foli motra dhe vëllezër, aleluja. Zoti po vjen. Çfarë bëjnë bijtë e Perëndisë, motra dhe vëllezër, kur t'i shihni të gjitha këto gjëra që po ndodhin, kur njerëzit do të flasin dhe do të mblidhen për paqe, përgatiten për luftë. Dhe të gjitha këto gjëra po ndodhin, kur të shihni të gjitha këto gjëra, ngrini kokën lart, thotë Zoti. Ardhja e Zotit tonë është afër. Njerëzit nuk e kuptojnë vëllezër aleluja, por Zoti nëpërmjet fjalës të Perëndisë na bën të ditur që ne të shohim dhe të kuptojmë kohët ku jemi, ku jetojmë motra dhe vëllezër dhe çfarë presim. Jini të zjarrtë në frymë. Shikoni vëllezër aleluja, të gjithëve ju drejtohet fjala e Perëndisë. Jini të zjarrtë në frymë, do të thotë të mbushur plot në frymën e Perëndisë. Fryma e Perëndisë të na drejtojë kudo që shkojmë vëllezër. E falenderojmë Perëndinë. Shërbejini Perëndisë. Kjo është shërbesa jonë motra dhe vëllezër aleluja, t'i shërbejmë Zotit tonë. Kjo është feja jonë motra dhe vëllezër aleluja. Feja e pastër dhe e panjollë për të krishterin thotë fjala e Perëndisë është të duash nevojtarin dhe t'i qëndrosh pranë atij që ka nevojë. Kjo është feja jonë vëllezër aleluja. Të qëndrosh pranë jetimit thotë atij që s'ka njeri. Kjo është fe e pastër dhe e panjollë, vëllezër. Lavdi Zotit. Të gëzuar në shpresë. Që do të thotë motra dhe vëllezër, aleluja, ajo që presim sjell gëzimin në zemrat tona. Jo ajo që kalojmë Ajo që kalojmë është motra dhe vëllezër, aleluja, kalimtare. Por ne jemi thirrur dhe kemi një shpresë të madhe në Zot. Kjo është thirrja për të gjithë motra dhe vëllezër, aleluja, dhe thotë të gëzuar në shpresë. Nga burgu motra dhe vëllezër, Pali ju shkruante njerëzve gëzohuni, gëzohuni, vazhdimisht gëzohuni. Nga burgu kishte gëzim motra dhe vëllezër, aleluja. Nga vinte ky gëzim? Në shpresa motra dhe vëllezër, aleluja, që kishte në Perëndinë. Po bënte vullnetin e Perëndisë motra dhe vëllezër, aleluja. Dhe çdo gjë që kalon, Është vullneti i Zotit vëllezër, lavdi Zotit. Zoti është i gjithëdijshëm motra dhe vëllezër dhe di gjithçka. Me atë që po kalon ti, me atë që po kalon vllai, me atë që po kalon unë. Nuk i ka shpëtuar Zotit motra dhe vëllezër, aleluja, problemi që ke ti. Por çfarë, pse ndodh motra dhe vëllezër? Çdo gjë që lejon Perëndia është motra dhe vëllezër për të mirën tonë, për të gjithë ata që e duan Perëndinë. Lejon Zoti gjëra të tilla, po patjetër motra dhe vëllezër, aleluja, duke folur për Zotin dhe duke ju folur me dashuri njerëzve të tij, Stefani motra dhe vëllezër, aleluja, tregonte gjithçka. Që profecitë që ishin bërë për Jezus Krishtin, që njerëzit që e dëgjonin të shkonin tek Jezus Krishti, motra dhe vëllezër, aleluja. Kjo nuk ju pëlqeu njerëzve. Morën gurë dhe filluan motra dhe vëllezër, aleluja, ta vrisnin. Dhe ai i gëzuar motra dhe vëllezër, aleluja. Po ku e pe gëzimin? Fali o atë, sepse nuk dinë ç'bëjnë. Dhe pa qiellin e hapur motra dhe vëllezër, aleluja. Lavdi Zotit. Ky është i krishteri, vëllezër, aleluja. Filipin e mori fryma e shenjtë e çoi në Gaza. Pasi mbaroi këtë vepër, e mori fryma e shenjtë e çoi në Azot, thotë, dhe njerëzit pranuan Jezus Krishtin. E, e falenderojmë Zotin. Kjo, vëllezër, është vepra e Zotit. E falenderojmë Perëndinë. Ky ishte gëzimi i tij, motra dhe vëllezër, aleluja, i shërbente Zotit në çdo gjë. Po jeta ime, jeta jonë është fshehur në Jezus Krishtin, vëllezër, aleluja. Kur të vijë ai, jeta jonë, atëherë do të përdëllemi, atëherë do të shohim këtë thirrje të madhe, këtë thirrje hyjnore që Perëndia na ka bërë të gjithëve, motra, vëllezër, aleluja. Të gëzuar në shpresë. Të qëndrueshëm në shtrëngime. Nuk thotë s'do vijnë vështirësi, motra dhe vëllezër, aleluja. Do t'ju shtrëngojnë. Kujt i intereson të na shtrëngojë i ligu, motra dhe vëllezër, aleluja? Por ju thotë të qëndrueshëm në këto shtrëngime, lavdëroni Perëndinë, shpresa jonë është e madhe. E falenderojmë Zotin. Do të vijnë ditë të tilla, thotë Zoti vëllezër, aleluja. Mos kini frikë. Unë jam me ju, nuk kam për t'ju braktisur kurrë. Dhe Zoti është besnik, vëllezër. E falenderojmë Perëndinë. Ai asnjëherë nuk ka për të braktisur ata që e duan Perëndinë. Lavdi shenjtë. Të qëndrueshëm në shtrëngime. Këmbëngulës në lutje. Vazhdimisht motra dhe vëllezër duke këmbëngulur në lutje për atë çka duam. Zoti do ta bëjë. Ka prind motra dhe vëllezër, aleluja, që t'i kërkojë fëmija diçka dhe nuk do t'ia bëjë. Mund të mos ia bëjë për momentin motra dhe vëllezër sepse gjykon që nuk është për të. Por nëse këmbëngul vazhdimisht motra dhe vëllezër, aleluja, ai do t'ia bëjë. Ai do t'ia plotësojë dësh, sa më shumë ati ynë qiellor, motra dhe vëllezër, aleluja. Kur ne këmbëngulim në lutje për çfarë? Për t'u bërë vullneti i Perëndisë. Kërkoni në radhë të parë mbretërinë e qiellit. Kjo është kërkesa e të gjithë të krishterëve, vëllezër. Të bëhet vullneti yt si në qiell dhe mbi dhe. Dhe në ne, motra dhe vëllezër, aleluja. Të bëhet vullneti i Perëndisë në ne. Cili është vullneti yt, Zot, të bëj unë? Çfarë dëshiron që unë të shërbej për ty, Zot, aleluja. Këmbëngulës në lutje, më jep Zot të kuptoj, më jep Zot të shoh. Lavdi emrit të shenjtë. Më mbush Zot me frymën tënde. Ndihmoni për nevojat e shenjtorëve. Ndihmoni motra dhe vëllezër në nevojat e njëri-tjetrit. Këta janë shenjtorët, motra dhe vëllezër, të zgjedhurit e Perëndisë janë shenjtorët. E falënderojmë Perëndinë. Ndihmoni në nevojat e njëri-tjetrit. Ata çdo gjë e kishin të përbashkët. I ndanin pasuritë, thotë motra dhe vëllezër, aleluja, i shpinin në këmbët e apostujve dhe çdo njeri merrte motra dhe vëllezër, aleluja, aq sa kishte nevojë. Nuk ju mungonte buka, motra dhe vëllezër, lavdi emrit të shenjtë. Jini mikpritës. Këto janë karakteristika, vëllezër, aleluja, që duhet t'i ketë i krishteri në jetën e vet. Mikpritës, vëllezër, aleluja. Porta të jetë e hapur për çdo njerin që troket. E falenderojmë Perëndinë, vëllezër. Aleluja. Dhe tani 14 bekoni ata që ju përndjekin. Bekoni ata që ju përndjekin. Fillon vështirësi, motra dhe vëllezër, aleluja. Fillojnë. Të rriten vështirësitë në kërkesat që kërkon Zoti në ne. Si mundet, motra dhe vëllezër, një njeri të bekojë atë që e përndjek? Nuk mundet, vëllezër, aleluja. Atëherë çfarë thotë Zoti, vëllezër? Ejani tek unë. Kur nuk mundemi, motra dhe vëllezër, në momente të vështira, që e shohim që unë nuk arrij dot ta fal, unë nuk arrij dot të lutem për të, do shkoj në Zot, motra dhe vëllezër, aleluja. Zot, ti thua bekoji ata që të përndjekin, më jep forcë, Zot, të bëj vullnetin tënd. Kjo është e pëlqyer në sytë e Perëndisë. Dhe do t'i lutemi Zotit, motra dhe vëllezër, aleluja, që t'i duam. Të lutemi për ta. Të kujdesemi për ta, motra dhe vëllezër, aleluja. Bekoni dhe mos mallkoni. Nuk mundet, thotë Zoti në një shkrim tjetër, motra dhe vëllezër, aleluja, nga i njëjti burim të dalë edhe uji i kripur dhe uji i ëmbël. Dhe i krishteri, motra dhe vëllezër, aleluja, është thirrur nga Perëndia për një vepër të fuqishme, për një vepër të madhe, të bekojë. Jo të mallkojë, motra dhe vëllezër, aleluja, nuk ka vend mallkimi në të krishterët, por vetëm bekimi, motra dhe vëllezër, aleluja. Gëzohuni me ata që gëzohen. Do të thotë mos i ke zili, motra dhe vëllezër, aleluja, vëllezërit që Zoti i ka bekuar, por jepi lavdi Perëndisë dhe thuaj falemnderit për vëllain që ti e bekon o Zot. Falemnderit për motrën o Zot që i shkojnë punët mirë, që ti je me të. Gëzohu për këtë gjë që Zoti e bekon vëllain apo që Zoti e bekon motrën. E falenderojmë Perëndinë. Nuk duhet të ekzistojë asnjë lloj cmire brenda të krishterit, vëllezër. Nuk është i krishterë ai që ka cmirë. Mendon, motra dhe vëllezër, aleluja, se është i krishterë. Dhe nuk e bën e ardhura të krishterë, po e bën motra dhe vëllezër ndryshimi që ka bërë në jetën e tij. Cili është ndryshimi? Jam siç isha më përpara, apo jam një krijesë tjetër ku njerëzit shohin vërtet diçka ndryshe? Një krijesë të re. Dhe kjo krijesë e re është kur fryma e Perëndisë e udhëheq të krishterin. Kur ai qëndron në frymën e Perëndisë, e bën motra dhe vëllezër, aleluja, këtë vepër. Kini të njëjtat mendime njëri me tjetrin. Kini të njëjtat mendime njëri me tjetrin. Të gjitha këto, çfarë janë motra dhe vëllezër që Zoti na thotë? Nëse nuk kemi të njëjtat mendime, kemi problem. Zoti thotë të keni të njëjtat mendime. Dhe çfarë problemi kemi vëllezër, aleluja? Fryma e Perëndisë. Sepse këtë vepër e bën fryma e Zotit, vëllezër, aleluja. Dhe prandaj gjithsecili, nëse do të jemi të mbushur plot në frymë, do të jemi në të njëjtën mendje që të gjithë. Pse? Sepse është e njëjta frymë. Nëse s'kemi, kemi kundërshti, do të thotë që është mendimi im. Mendoj unë kështu. Duhet fryma e Perëndisë të na sjellë të gjithëve në unitet, vëllezër, aleluja. Prandaj kemi nevojë që të gjithë që të udhëhiqemi nga fryma e Perëndisë gjithsecili prej nesh. Fryma e Perëndisë të na drejtojë çdo njerin prej nesh, vëllezër, aleluja. Mos lakmoni për lart. Mos lakmoni motra dhe vëllezër të bëhem i, i madh. Por çfarë thotë Zoti? Por rrini me të përulurit. Kjo nuk të turpëron aspak. Të rrish me të përulurin, motra dhe vëllezër, aleluja, me atë që është i thjeshtë, me atë që është i përulur. Përkundrazi, kjo të lartëson. Unë erdha, tha Zoti i plotfuqishëm, krijuesi, motra dhe vëllezër, i gjithçkaje, për mëkatarët. Erdhi për të varfrit, motra dhe vëllezër, erdhi për të gjithë ata që janë të braktisur. Dhe ai i përqafonte. Dhe ai, motra dhe vëllezër, nuk ngurronte. Megjithëse ishin në atë gjendje. E falenderojmë Perëndinë. Mos e mbani veten për të mençur. Mos ia ktheni kurrkujt të keqen me të keqe. Kërkoni të bëni të mirën përpara të gjithë njerëzve. Asnjëherë mos ia kthe të keqen me të keqe dikujt, thotë Zoti, vëllezër, aleluja. Por bëj të mirën. Bëj mirë, thotë motra dhe vëllezër, lavdi e. Këto shikon Zoti në ne. Këto shikon motra dhe vëllezër, aleluja, dhe përpiqet Zoti të na mësojë. Dhe jeta jonë këtu është shkollë, motra dhe vëllezër, lavdi Zotit. Dhe ne jemi gjithmonë nxënës, ku Zoti ynë na mëson të gjithëve. Dhe për të gjitha këto që na mëson, motra dhe vëllezër, na kalon nëpër një sitë, na kalon në një provim, motra dhe vëllezër, aleluja, që të dalim të aprovuar nga Perëndia, kur ne i kalojmë me sukses të gjitha këto gjëra. E falënderojmë Perëndinë. Po të jetë e mundur dhe aq sa varet prej jush, jetoni në paqe me të gjithë njerëzit. Aq sa varet prej jush. Domethënë të mos jeni ju shkak që njerëzit, motra dhe vëllezër, të mos afrohen me ju. Por aq sa varet në ju, qëndroni në paqe me të gjithë njerëzit. Mos u hakmerrni për veten tuaj, o të dashur, por i jepni vend zemërimit të Perëndisë, sepse është shkruar, Mua më përket hakmarrja. Unë kam për të shpaguar, thotë Zoti. Mos u hakmerr për tjetrin, thotë. Do t'ia bëj kështu, do t'ia bëj ashtu, përkundrazi, bëj të mirë, thotë Zoti atij. Sepse është Zoti ai që shikon edhe veprimin tënd, edhe veprimin e tjetrit. Dhe Zoti është ai që do të vendosë drejtësinë, vëllezër. E falënderojmë Perëndinë. Ne na urdhëron Zoti të jemi të ngjashëm me të. Nuk do vendosim ne, motra dhe vëllezër, por të ngjashëm me Birin e Tij, Jezus Krishtin, që erdhi në mish si ne. Lavdi emrit të shenjtë. Ai është shembulli ynë në jetën tonë. Dhe thotë këtu në qoftë se armiku yt ka uri, jepi të hajë. Në pastë etje, jepi të pijë. Sepse duke bërë këtë, Do të grumbullosh mbi krye të tij thëngjij të ndezur. Duke i bërë mirë, ai do arrijë të kuptojë çfarë po bën. Do t'i vesh thëngjij të ndezur në kokë që të shohë. Do të digjet përbrenda çfarë po bëj unë, do thotë. Kur ti i bën mirë. Unë gjithmonë të keqe, ai gjithmonë të mirë më bën. Do vijë në vete, vëllezër, aleluja. Dhe ky është qëllimi. Nuk është qëllimi motra dhe vëllezër, aleluja, ndëshkimi. Unë nuk kam ardhur të gjykoj botën, tha Zoti. Unë kam ardhur ta shpëtoj botën. Dhe thirrja jonë nga Perëndia është të jemi motra dhe vëllezër, aleluja, dëshmitarë të Jezus Krishtit. Të dëshmojmë për këtë vepër, për çfarë erdhi Jezus Krishti. Në jetën tonë, me jetën tonë, motra dhe vëllezër, aleluja, të jemi të ngjashëm me të. E falënderojmë Perëndinë. Amen. Mos u mund nga e keqja, por munde të keqen me të mirë. Mos u mund nga e keqja, keq, më bëjnë keq, nuk më duan, gjithmonë më shajnë, gjithmonë. Këto më kanë bërë me mua, thotë Jezus Krishti. Mos u mund nga kjo, thotë. Ngrihu, merr forca të tjera. Unë jam me ty, thotë Zoti. Unë s'të kam braktisur asnjëherë. Eja, së bashku do ta bëjmë këtë vepër, sepse kam përgatitur diçka tjetër për ty. Kjo është rruga që do të kalojmë. Po nuk është fundi, vëllezër, aleluja. Lavdi emrit të shenjtë. Kjo është rruga nëpërmjet të cilës Zoti na udhëheq, vëllezër. E falënderojmë Perëndinë. Dhe një ditë do të shohim lavdinë e qiellit. Do të shohim motra dhe vëllezër ardhjen e Zotit tonë. Do të shohim motra dhe, dhe do të jetojmë së bashku me të, përjetësisht me të. E falënderojmë Perëndinë. Ky është qëllimi i Perëndisë, vëllezër. Dhe ne nuk jemi më bota apo si në botë apo siç ishim më përpara. Ne motra dhe vëllezër jemi popull i zgjedhur më vete për vepra të mira. Amin. Zoti të bekoftë.